نتكلم عن أقسام الدعاء. Dat flasim tani per lojet e lutjes. الدعاء نقسم إلى قسمين. Lutja ndahet në dy loje. دعاء عبادة ودعاء مسألة. Lutja adhurimit dhe lutja e kërkesës. دعاء العبادة صرف لغير الله شرك أكبر. أي عبادة تصرف لغير الله شرك أكبر. من صلى صام حج لغير الله. Lutja adhurimit është të bëjë ndonjë adhurim, siç është namazi, agjerimi kështu me radhë. Kushdo që e bën një adhurim ndaj dikujt tjetër përveç Allahut, vetëm se ka bërë shirk. Amma du'a al-mas'ala, du'a al-talab yanqasim ila qismayn. Ndërsa lutja e kërkesës, që të kërkosh prej tjerëve diçka, ajo ndahet në dy kategori. Du'a talab mas'ala min ghayri Allah fi ma la yaqdir alayhi illa Allah. Mar'a tatlub min an-nabi sallallahu alayhi wasallam an yarzuqha al-walad aw yunzila al-ghayth. Hadha la yaqdir alayhi alayhi salatu wassalam wa hayfa abana wa huwa mayt. Çështja e parë ose kategoria e parë është që të kërkoj prej ndonjë krijese ndonjë gjë që nuk mund ta përmbush askush përveç Allahut. Siç është rasti me ato femra që vinë tek profeti sallallahu alajhi wasallam dhe prej tij kërkojnë që Allahu t'i furnizojë me fëmijë. Ndërsa ai Allahu nuk ja ka jap atë kompetencë të dërguarit tij që të mund të realizojë këto gjëra. Naam, amma du'a al-mas'ala fi ma yaqdir 'alayhi al-makhluq al-qism al-thani فيصح بشروط أربعة. درس كاتيجوريا دو. تتكركم بريكريسس. دنيا جا. أي كم من سيبرتا. أيا أشتليوار مكاتر كوشتا. أن يكون الطلب من حي لا من ميت. تتبهت كيركيس. بريجالت لا يوم بريد بديكوري. وأن يكون الطلب من حاضر إلى غائب. فاشتو تتبهت كيركيس. بريأتي ت. يدو كومونيكومتا. تشت بريزنت براتشوف من فورم reale që uftë në formë virtuale, kjo është pra kushti i dytë që të jetë, që të jesh, të kesh mundësi të komunikosh me të. Yani, mëthëlen, hua fi Albania, wa jatlub shejën min mëkhluq fi Afrika, mëthëlen. O ha gajbë anë, la e dri anë, na. Shë shambull, mund të ilustrojmë që ai të marëm shambull është në Shqipëri, dhe kërkon do një kërkes prej dikujt që është një kontinent tjetër. أفريق في الشام. وأن يكون الطلب من قادر لا عاجز يعني لا يمكن أن أطلب كاسة ماء مثلا من إنسان مشلول لا يتحرك. باستاي تشتيا تريت كوشتي تريت إكسايا شتيت كركايد ديسكا بري دكوي تكا كافوشي كامونسي سيتشاش تراستي كركيمت تويت نوك منت كركوين بري دكوي تشاش إبا أفت بركت تشاش وأن أعتقد أن هذا السبب لا يضر ولا ينفع والذي بيجد بيدي جلب المنافع دفع المضار هو الله سبحانه وتعالى. Pastaj kushti katërt është që të jemi të bindur që dëmi dhe dobija është në dorë të Allahut. Ai person prej se po kërkojmë nuk është në dorën e tij dëmi dhe dobija. Nuajt marrë okhra. A dua në qasim ila qasmin. Dua ibada wa dua masala dua talab. E përsërisim edhe një herë. Lutja ndahet në dy kategori, lutja e adhurimit dhe lutja e kërkesës. Dua ibada sarf li ghayri llah shirk akbar. Lutja e adhurimit me dediku dikujt tjetër përveç Allahut është shirk i madh. Dua mesela talab yanqasim ila qismayn, fima la yaqdir alayhi illa Allah sarf li ghayri llah shirk akbar. Ndërsa lutja e kërkesës është atë që nuk ka mundësi askush përveç Allahut, dedikimi i asaj tjetër kujt përveç Allahut është shirk i madh. Po qulna fima yaqdir alayhi al-makhluq yusah bi shurut arba'a, an yakun hayy wa hadir wa qadir wa ta'taqid annahu sabab wallahu a'lam. Ndërsa lutja ndaj krijesës për atë që ka mundësi nëse bëhet me katër kushte, që të jetë i gjallë, që të jetë prezent, që të ketë mundësi dhe që ta kesh bindje që ajo është vetëm një shkak, kjo lejohet nëse përmbushen këto kushte dhe Allahu e din më së miri.